Është ditë pushimi për të gjithë zyrtarët shtetror. Por mbase për të dukur më interesant, kryeministri Albin Kurti ka dalë në punë. Përveç ti, ai detyroi të dalë edhe ministren e drejtësisë Albulena Haxhiun. Të dy bashkë dolën para gazetarëve dhe duke marrë shkas nga rasti i dhunimit të 11 vjeçares, treguan sa i rëndësishëm është procesi i vettingut në sistemin gjyqësor e prokurorial. Dhënuesi lirohet pas 8 muajsh burgim, dhënuesi nuk rehabilitohet, dhënuesi përsërit veprën e madje dhënuesi edhe vret. Nuk ka alternativë ndaj vettingut në sistemin gjyqësor e prokurorial. Tutje shefi i qeverisë bëri me dije se për rastet e dhunës seksuale, deri me tani janë shqiptuar vetëm dënime me kusht dhe gjop nga rreth 200 gjykatës. Pas të dhënave, për veprat penale, për rastet e dhunës seksuale, mbi 200 gjykatës kanë shqiptuar vetëm dënime me kusht. Mos efikasitetin e punës së gjyqtarëve dhe prokurorëve e zuri në gojë edhe varësia e tij Albulena Haxhiu. Si rezultat i kësaj, ajo deklaroi se po humbasin jetë grosh e po dhunohen seksualisht të miturit. Gjyqtarët e prokurorët konsiderohet se kanë pagat më të larta në rajon. Por, për shkak të mosveprimeve ose veprimeve të tyre të gabuara, po humbim jetë grosh, po dhunohen seksualisht të miturit. Gjatë konferencës për media, Kurti dhe Haxhiu njoftuan se do të dërgojnë në kuvendin e Kosovës dosjen e vettingut dhe se presin mbështetje nga partitë opozitare. Për këtë arsye të djelen në punë u detyrua të dalë edhe kryeparlamentari Glauk Kënjufca. Ai njoftoi se ka pranuar nga Kurti dhe Haxhiu dosjen me dokumentet përkatëse për procesin e vettingut në sistemin e drejtësisë. Proces kësë si pas ti do të ndikoj drejt për drejt në përmirësimin e jetës të qytetarëve. Vettingu është proces që synon shqyrtimin e se kaluarës së barzve të sistemit të drejtësisë dhe luftimin e korrupsionit dhe krimit organizuar brenda sistemit gjyqësor e prokurorial të vendit.